Gara e parë rally është organizuar në 28 prillin e vitit 1887 në Francë, me një trajektore 2 km të gjatë, me një pjesëmarrës të vetëm, George Baton, automatikisht edhe fitues. Kjo ngjarje e motorsportit evoluoi në mbar botën duke sjellë përvojën e parë në Shqipëri në vitin 2004, duke rritur ndjeshëm nga viti në vit pasionin për baltën dhe shkeljen e terreneve të vështira e të panjohura. Rally Albania është kthyer në një nga garat më të rëndësishme dhe tërheqëse të navigacionit shqiptar, duke sjellë nga viti në vit një numër të konsiderueshëm pilotësh nga e gjithë bota në disa disiplina. Vite më parë nisi veç me disa iniciativa sporadike personale, individuale, derisa sot garohet me ekipe, ku një prej më të organizuarve është ai i Shatsi Racing Team. Ky nuk është një sport i rastësishëm dhe që mund ta bëj kushdo. Kërkon investim për shkak të amortizimit të mjetit në ekspozim në gara dhe terrene të vështira, por sigurisht edhe faktorët e mëdhenj të riskut, të cilët përplasen çdo ditë me dëshirën dhe adrenalinën e këtij sporti të veçantë. Endri, ke parë ndonjëherë gara off-road? Ku diun, vetëm televizor kam parë, po shikojmë tani. Po që televizor, këtu bë klub, tani nga 2-3 makina, ja ajde qonë të Renti Sina, piloti që nga ka qelur dyert e shtëpisë të ti të dytë, nuk mban mend më as në sa gara ka marrë pjesë dhe as sa prej tyre ka fituar. Prej 2006-ës, finishi i sportit ekstremeve, njeh vetëm një fitues, dhe ai është Renti Sina. I shëndruar në makth për pilotët e Rally Albania, Sina nuk është vetëm kundërshtari i tyre në garë, por miku dhe bashkëpunëtori që i zgjat dorën për ndihmë sa herë gjende në vështirësi gjatë itinerareve të rrezikshme. Por pavarësisht se u bën vite që jeton maleve e terreneve të vështira, ka gjetur një mënyrë për t'i ruajtur ngjarjet e për t'i shëndruar në kujtime tek të cilat kthehet her pas here. E, po keni plot makina gare të vogla këtu, po fatmirësisht keni gjetë makinën më superiore që ekipi jon e ka prodhuar faktikisht këtë vit, edhe është një 6x6 që jo zakonisht kanë për rrugë ose kanë për off-road. Është më e veçanta. Pse zgjodët këtë? Çka ka veçantë kjo makinë? Se na u duk më e madhe nga gjitha dhe prandaj hypëm këtu. Atëherë kjo është makina që ne kemi prodhuar këtë vit dhe shpresojmë që do jetë më e forta për balt, për bor dhe për ekstremet që ne realizojmë, sepse është një 6x6 me një motor shumë gigant, një 4.000 turbo. Dhe pikërisht ju prandaj hypët edhe te kjo, si ju duk më madhështoria. Dhe ne si ekip shpresojmë dhe kemi shumë shpresa te ky lloj mjeti. Ne me zy hypëm, thuaj ti. Dhe unë nuk e di sa të fortë jeni që jepni gjithë kësaj makine, se unë me zy unë gjitha këtu. Do me thënë, zërë se në gjitha një malë që i pa këtë makinë. Karakteristikat e këture këto janë, sepse janë veçanta në lidhje me një makinë normale që lëviz çdo ditë në qytet. Këto vazhdojnë për male, edhe atje ti tregojnë ato vlerat e veta. Atje nuk do e kuptosh pastaj sepse je kaq lart ose sepse je kaq poshtë. Po ju çfarë superfuqish keni, Orenti, që ju jepni këtyre makinave? Se mirë këto, që janë superfuqishme vet. Adrenalina grupit edhe si ekipi më i suksesshëm në Shqipëri, me këto gjëra rri dhe vazhdon lart më lart ditë ditës. Këtë makinën e keni si kujtim apo? Kjo duket faktikisht si një makinë jashtë përdorimi, por te aktiviteti jon, te sporti jon, kjo quhet makina më e mirë. Kjo është makina kampione e 2020-s, por fatkeqësisht këtë vit pati shumë probleme, nga disa probleme nga më të vështira, te saltrot, te batimi, te ramja, ngremin, te një aksident tjetër, dhe do bëhet prapë gati për aktivitet. Po kuptohet që këto makina nuk riparohen në servise normale. Këto makina kanë nevojë për këtë një garë në vit dhe pastaj pjesën tjetër të 11 muaj të vitit duke të shërbimin tjetër këtë kujdesjen tjetër. Po nga pana parë keni të drejtë që nuk duket si makinë normale ose duket si një makinë për vareza, për pjesë këmbimi, por nuk është e vërtetë. Për këtë doja të të pyesja, a mjafton pasioni për këtë apo duhet të kesh disa aftësi të tjera, të mbinatyrshme? Mendoj që çdo njeri që ka një patent edhe diti hapi një makine, me pak bashkëpunim me njerëzit që kanë informacion për këtë lloj sporti, funksionon gjithçka dhe nuk ka asnjë lloj të veçantë ose sekreti. Dhe pastaj adrenalina të ngjet ty. Aty adrenalina pastaj nuk ka
nuk ka krahasim. Në fakt si sport nisi si diçka e vogël mes miqve, pasioni midis jush, po si ndodhi që u bë një grup kaq i madh të interesuar për këtë sport dhe ka marrë për masa të tilla? Është vërtet, ka nisë një sport normal që u mblidhshëm në përmale ose njerëz thjesht dhe pastaj u vendos që pse mos ta kthejmë në sport që të filloj mbatje kohe dhe të vinë edhe njerëz nga jashtë edhe nga gjithë vendet e tjera që ta bëjmë të sport sa më gjigant. Këtu në Shqipëri mori për masa vitet e fundit ta marr shumë për masa në zhvillim, jo vetëm te aktiviteti i specifik i garës që zhvillohet këtu në Rally Albania që vin nga gjithë bota që marrin pjesë, por janë grupe të mëdha në për Shqipëri ku eksplorojnë në përmale, në për dete, në për fusha, në për lume, dhe është, me të drejtën, ka marrë për masa gjigande, ky lloj sportit. Te pjesa jonë e ekipit Shaci, që jemi nga një nga ekipet më gjigande dhe i vetmi këtu në Shqipëri, që ka marrë pjesë edhe në për Evropë, në këto specifika garash, jo thjesht për të shku për të eksploru, po kemi marrë pjesë në Gjermani, në Kroaci, në Greqi, Macedoni, po e po, Bulgari, në sporte shumë gjigande. Dhe kemi parë që jemi me nivelin e dur, sepse trofete, kupat që ne vendet e para që kemi marrë si ekip, do të thotë që jemi në nivelin e dur. Ky lloj sporti ka kategorizohet nga shumë njerëz të ndryshëm, që në jetën e përditshme, në funksionin e përditshëm, në punët e përditshme nuk kanë lidhje fare me sportin që ne bëjmë fundjava ose të organizimet që bëhet aktiviteti ose gara. Dhe duke parë shumë nevoja që ne jemi taf për t'i ndihmuar edhe për të qenë pjesë e disa aktiviteteve në për Shqipëri, për shembull jemi pjesë ekipi jonë të zjarfikset vullnetare, ku ka pas probleme nga shkaqet natyrore të zjarreve dhe kemi qenë pjesë e zjarfikseve duke i ndihmuar me makinat, me njerëzit, me eksperiencën që kemi, se duhet pa tjetër një eksperiencë veçantë për të ngjitë malë atje ku bie zjarri ose ku është fatkesia, ose si fatkesia që ishin përmbytje dikur, kemi shku, kemi dhënë ndihmën tonë, kemi qenë gati për të shku në për zona që nuk kalojnë makinat normale, ose mjetet normale, ose njerëzit normal. Pra për te adrenalinës edhe pasionit, po, ka një lloj dobishmërie. Garat janë një ose dy herë në vit dhe pjesa tjetër që ne jemi duke i riparuar këto makina, ne na duhet edhe ti testojmë këto makina. Nuk do rrim vetëm këtu në garazh siç e shikoni që janë thjesht duke riparuar. Këto makina kanë nevojë të mblidhen, të dalin, të testohen dhe të kthehen prapë këtu, të riparohen prapë dhe kur kemi ne mundësi vullnetare si te zjarret ose te fatkesitë e tjera, pse mos ta bëjmë këtë punë duke bërë edhe një gjë të mirë për komunitetin, edhe duke provu dhe duke testu makinat tona që ne i mbajmë këtu gati për garë për një herë tjetër ose për një aktivitet. Gjithë këto vite që merresh me këtë sport dhe po të pyes një kujtim specifik, zbesoj se do e mbash mend, apo jo? Po, është vërtet, edhe ke shumë të drejtë. Janë aq vite dhe aq shumë gara, aq shumë aktivitete që kemi marr pjesë si ekip ose edhe më tepër unë si Renti. Sa është vërtet që nuk mbahen mend. Por, duke qenë adrenalina dhe pjesa ajo që na ka majtë shumë fort, është që kam arshivën e gjithë viteve të garës, që nga viti që kemi fillu nga 2005-2006, deri tashi në 2021, kam arshivën e gjithë garave që ka marrë pjesë dhe që kemi, jo vetëm tu në Shqipëri, po edhe në për Evropë. Dhe me këto arshiva që unë kam bajt, atëre kemi mbajt me gazetat, me bluzet e sportit, me kapelet e sportit, çdo aktivitet ka datën, bluzen, revistat që kanë dalë, i kam bajt të gjitha, që kjo është. A ke një numër total se sa aktivitete mund të kesh kryer në sport? Është pak e vështirë sepse kam edhe shumë trofe që janë të shpërndara për dhurata ose për vendet ku un kam marr pjesë, po janë mbi 100 gara që janë fituar nga ekipi Shaci. Një pasdite e kaluar në një mjedis të tillë, teksa largohesh, të lë pas dyzimin. Mjedis